Ciao. Shka pe fulbe. Shka pe fulbe, ma që të Makedonë qëpë, s'pe fulbe qëpë. E ko, është vend vetin. Po në kru vend vetin, që shtu një halit këta. Po dalaj dojë, që shumë? Një kaqë, që kaqë jënë? Ma shumë ko Shqiptarë Macedonijë se mëse i Makedonë. Po, anë shka se ko më Shqiptarë Macedonijë, po mos bërtit mërë se... Fulj, të më tjeta, dhe hajtë të hëpë. Që? Që më mërë hetë zdilë, shkuj më një. Që? Shaki i mëre? Mos del mëre aty se zguzo. Opa ca bi. Po ma këpo që po përtej qeni në mëshko. Ai kolla të shtim, gorgozë. Aaa, po, s'ka më numë, s'unë këmë ka shtim mua asë krolli, po më shtim të... Po, thash po zdel mërë ti hangër, dresh që kom ti hangër. Bruhi. Ha? Bruhi? Haj dresh që kom ti, ha, jem a mirë. Ha? Po dirë për më të sabim ka dalin këj dujonja shanjena dreshtje. Bëvish pa kërgjë se e di një stil. Haj, ba në shpogin, qashtu? Përvo me bën shpogin. Nalt... He. He. Që të funi barkit? Po, funi barkit pra në të hëngër dreshtje. Po kujtë e shiko që jem ka njeri ju bu. Pasha, zote, pishman jam se t'ka marrë me veti. Pasha, kje drejt me një me qunë. Brek mërë i kam brek. A për starki, ja? Qësh era? Farere mërë, brek lome mërë si kam rrua si dit. Lipi, pasha, gjugje. Pishman jam se t'ka marrë me veti. Se bre? Qysh me 820 euro ke oferta me shku në Dubaj në më hangër dreshi, 1800 mi hanë zhove. Pela jmë knosh. Ha? Jmë knosh, për t'kam të. Kuj e knosh? A, bile ku nga buqë edhe një 2000 euro si hanë zhove. Që ke mjetë nga ato t'i gjonë? Qysh me 60 euro të fundit, asë të cend, nuk e kesha lypshe me hypë ndedhe, thë që t'mona për gungë. A, një shka mërë 50 euro, si shkon ma shumë me qëroni sa hatë. Pse, ha? Ha! E tash me shkajdo me shku në shpi? Të reci. Ha? Që kje tjetë nga, unë shto e kujtoj, 3 mujdi të mënë, knoshtë në. O, e. Mas 3 mujdi dhe ma lypë apet me shku dika. Ku me shku? Ta këshu në Maldiva, në Maroka, dika. Që u hec doli në rrugë të qesim se tash bëna gjysa nocë? Ko është me donu? E tash qesim dorë në... Ko është me donu? Për shka me donu, unë? Me shkajdo me shku mërë, s'po se kina asë të cendë gjithë. Unë që të me bërë? U e prana, pëse që... Unë? Unë e s'kam pojë për taksi, Basabib. Me shku në Kosovë, unë e s'kam pojë për taksi. Jo, pas dalë kërë, unë. Njuhin halki, kërë, bojnë, hajgare me mu. Kushtje? Ti ndash dilë, qëtë me duhur, me kam, bërë shkajdo... U me shkajdo me shku mërë, s'ki me shka me shku në Kosovë, bu dalë. A hiqas një pare si tja? Qysh me asë 50 euro si rujta? Jo, pa shatë, po imi hargjova... Pish me të maqinë si... Unë i nëjmë të kështë ti të maqinë i hargjova këtë me pas ditë. I kësha nëllë brinë në qënë... Ja, s'ty s'ki hisha? Ha, ha... Ja... Atë punë më bënë... Me për që më gjonë në i po... Kapu me kumë... Këthem të push... As hekra s'dojnë... Ta shki me dollë me bërë kështonë... Autostop... Na mërët në i kush... Kush autostop... E një honi në! A ki thone ku i morë me namora shka? Kona? Jo, bo që farë. Unë ka të shkej, këm ka një shpi. Ka të shkej. Ka i të thirë, ba të sabim. Jem të thirë një fari lirë ishtu. E ka zyre në aerodrum. Qfar zyre? Zyre që jep kire me qëra. Ka rentakar të vetin kërë? E rentakar. Ha? Në aeroporta? Ha? Po s'kira poaj, më shka do me pagu, mu se bëbëdoll. Mu s'ka bëme thirë kanë. Aj, ka bes në mu, me hap kire, shkujna në shpi, tani thëm kur t'i bëj parë t'i hap. Unë e vishti së më zëbjes, këtë shqiptarë më zonë bjes mu. Ba cabib, mos e therë kanë se asit sen s'ta kam mune, po t'kallëzoj. Nuk i raporem i dhe një jetë uj, që u dolin bojmë stop dyshysh, e shkujna kome në i sen. Iki. Ha ti hesti në kome, shko me kome me durë, shko qështë dush, ja shko t'u zhagit. Unë e thiri. Nuk më në dalë në rrugët presë, shko në shko dush. Shko më në rëtësomës. Po s'kira marë pojë. Ti më më lutë. Ha ti! Ti sëm nje, asë nuk nje, kur gjësina me zveti. Laza ma që shina më gjarë, budolaj dreshi. Ma arë me me kërë... Ma zëbërtit të tjesh holë ke meni... A di që pokna me më më... Qysh, nuk kam kur zhon, asë nuk kom nje, po vlovë të nonë se të bobë, sot nuk kam kur zhon. Dje ishtë ashtë për porit mija, shkove në Dubajt, ashtë nuk kom njes një. A po thumë është bënda lavire se mora, po thumë. Po që është të prane? Po shta kështë të thonë, asë më njes një. U thorë, pa hiri ka arë me mu, te tja rruj kjeri. Se, shka këtë me po? Jem të dosh një amor një kjerë. Be ato BMW M pakit, me vetë latë Hitlerit. O, zote, mos e rajkan, mos e mashtrokan, bacabim. Mos e nabanë horë, kjeshin kaj shqiptar të shkupit, kjeshin me neve. A e të dosht me shku në shpi me BMW, a si të dosht? Ani, hajt. Lem mu. Hajt. A di që sërim kanë lënë me full, kur s'ku më hu. Hajt. Lem ti të thiri, sholla se ka qilë porëzë.
Hajt. Halo. Ojli. Po që shjebe bat? A i nisht nësha e një tonë e në hatë. Apo lëdhës, apo mërzitës. Që shpo pa karcenë bat. A i në të pas punë. Pua, a një shëqyr. Shëqyr. Halal të kjo, thala bat. Halal e bat, që që tu bu? Vëqë është dri pa në aeroport. Që shku u për tjo? Po, a jetë të zyrë, ja? A? Shqytme? A jetë të zyrë, ek, në aeroport mena që e ki zyrë, në e që ty? Ta është vitë shërë dhe, a kine e kërë? Ja prëst, ja prëst, asë më dojnë. Ja në e kësin e bëmë vëjnë e sanë. Po të kalë zëjtë e një pësa o më abiti. Se kesh më pushimë, bo jarë gjëva një 70.000 euro, këto për pikë qifë. Për pikë qifë, nuk e zhali ta heqë. E kam unë një ovë, kam unë e në përshku, po të kalëzit pëse me misjen një mordhëm. Edhe jashtë, kesh me misjen. Misjen e markitëm? Bra te... Po, për që është ti kom të orëve për Shqipnin e mollë, për që sanë? Të kalëzit me se. Se po më njën këta Makedonë të në dhëtë mirej shapullë. Si shtashti vi. Hajte falë mirë bosë. Po, për tha për tyje, pak me doshtë aeroplonin të privatizoj. Ta ja. Për që atë di migro? Unë e s'foli, po të kalëzoj. Nime aeroploni është automatiqke, me shpejtësisht. Lemar mos e mërë automatiqke, ku e ko zyre në e po përdojnë? Me di që automatiqke e kësha morë një. E kësha qitë ndi edhe i gjymë për pjetë. Kur të shanë shumë të pështë në stilë të vëndysë. Ku kina me shku ta? A? Ku kina me shku? Kina me shku në zyre të Tilirit. Po? Me morë kjerin. BMW. A e din qëfar zyre ku? Qeqeja ku ka shqiptarve qeja. Po? Nezëre në takorë. Jo në zirë, po nëz, rënë të kërë. Po që që kërë? Kërë zhënë? A në drejtë të jo, atë ashtë të vishë. Jo, unë në që? Nëz, rënë të kërë. A përshë? Po, zëherë, në zirë, akumë në qëshë. Irë dita, po, ca flasë, ajo. Përshëndetje. Përshëndetje. Që shi batë? Mirë, si. Apo lëdhës? Mirë, falimderit. Jo, u lëdhët? Mirë se erdhët në shkëtë. Jo, bo basë ka pak qështu. Na, si pleqë, pu vëlla, se në kërshuhu gjukëtë e sene, edhe ka pak edhe menja, i në rallu, po. Do shta me folë t'i shka basë, po, një fare liri, po më gjëtë ku, ha? Po, është pronari, por po mentalisht nuk është t'u i liri. Ha? Shka po thëtë? Po thëtë është Speli. Shefi, asë një ndja? Jo, së shefi, po thëtë, nuk kënë këtu. Po? Ka dollë, po thëtë, tash t'i vjenë. A mu i me folë edhe me t'ju në për t'i shka? Po pa tjetër. Ha? Shka po thëtë? Se për të një senë në. O basa, po deli ashtë se kjo shërdovi ka hi ujnë vesh. Ha, ha! Hajde! Jo, kam shërdov, po se për të një, shumë të thonë. As më peral këtë mu këtu, jo se për një. Unë e shumë në ashtu jam të dollë, po jo është ta me dhe 10 cigore. Jo se së ndëroj ka të rajshë ka pasë. Shka bje shakiza? Shka bje shakiza? Mos rrënjë, mos në mërë ftyrën. Pëdhezit cigore, unë dit... E kam unuar aploni, për të me qurë tuk. Të shkua dhe me dhe cigore dhe në tenë që nefë. Qështë e pas ti? Mirë, ajni tonë? Mirë, ajni keshinosh? Mirë, falemirit. Ju a u lodhët rrugës? Ju, për pas të ka pak aeroploni për bolë qështu. Unë e flej, vëllë, pas në aeroplon. Si të hypi flej? Halo pa u lidhë, mirë, unë e flej qështu. Jo që tut në po më zë gjumë. Zarë më bjesë si me më përkuna, ku e di qështu. Jem sun, do është ta shpesh, hypo. Ti bas, po duke është më konë qikere, tu ka ke. Ani, jo, ajo, ani, bacani, ani, shqyqyr, ju tri... Ju bashkë nga ato të rejat. Shqyqyr, a martu me ja? Po, po. Ani, shqyqyr, a kithë mi bacit? Dy fmi. O, mashallah, që i ka re, si drita me thme, a, meqme. Që e bat, njëri meqëm, i bje vetit mas herët, martuet herët. Nuk e le veti me bo vjetë shumë të nëvallas për merë kërkurs. Merë se holë kërë kanë qef ma treje, ne që me stas gotë. Që e bat? I morë, me morë një kërën, në sto. Unë i lirën e një më, të janë kam muhabet me ta qështu, edhe e di që i mon kjerët mira, edhe i ka me qmime dëvëllitshme, kështu. Veturat i kemi 2021, shka? 2022, 2023. Shka? Dhe me thanë, këto janë veturat që i posedojmë, të vitit 2021, 2022, 2023. Po shka e në tu? BMW 5. Po pse po thovi tura, thuj kjerë? Kjera pra! Që ku, po që të mnullo, ba së marrë shanë, shka e të thonë? Dhe me thanë, kemi Porsche Macan, kemi BMW 5, edhe kemi Audi Q7, këto nga më luksozet po flasë. Po, po përshëja e mirë, është të bacë e mirë, e di, po sënë e sëmë pilqenë.
Porsche-ja nuk pëlqen? Ja, s'ma therë bëllë. Dhe qysh është që jem ledhë, dhe qysh që du, së kom rrë. Oho, cilja atëherë? Po, u dhja, ja, basa, apo duk në fajtë e gjia. Ha? A përta që i mollë në fajtë e gjia? Po, u dhja për fajtë e gjia, shtë të pak. Na i bëmvejnë po, që i basë. E kemi. Me më kurtalis, edhe mi uru, edhe më lutë për juve mi urrit bëshnisi. Jo më marak, që më qofën, apo shëra i qëmë? Pak si shënja bëmvejës, po më duke ta. Jo, më ba, tri vijaj kom qofë. Mangup jo më ba. Bivijo për mangupa. A, po më apni një me qilëca me kikë. Komenet një njërë ka shkupjën e kom dëpun. Edhe sot i krytën e u kthej. A bën me morë me lonë lishtë në kortën a pasaportin se pare vishkë dhe më bërë. Thuj i lirit i mi gjabiba e din. Aj për mu, se më duke një 40-50 taj kam. Dhe më thënë një fëne privatisht me i lirin. Si pare në ku që mjajmë. Bac, aj e din që biba kur të pu, dajmë del nashta. Po. Kur të mju, dajmë del të këqyrën. Mira, tërne... Për mu avish me një, 1, 2, 3, kërë e punë. Ne jo vetëm në këto raste si puna juaj, po... Kjo si rosti jam, është rosti unikat, dhe me atëm i veçan. Ne përbashkom basit tanë, e mundësot... Ja, ja, këmbi ju, bëmi e basë. Jive këmbi, ja, ta mirë që kësi si këmarak. Jo, këmbi, jo, përbashkom basit tanë. A? Po, pra. Au, bac, au, bac, au, arosh në patriote, a patriote, tu ka këtë ja? Kuq edhe zi. Pishovë la bac, edhe këta në gjyra ku që si ka, ka, bac, a, bac, edhe une për adle, për kom, jetën e ja, po bac, ku që zim rrjel, gjoku në përvjene, jau, shpadi me një kryena, qërë bac, ngëm. Ham. Une kesh në Gjermoni që tashtë, mësë me zgotë ma shumë, e kom morë një farë misioni, në durët mija une. Njëtën e kom post. Kesh në Evropë shkepa libra për atë dhe dashoni. Më smilon rininë tënë, mu asimilu fminë tënë. Në venë të huja, sanë bile dë abetorën, ja u kom që 782.823 kopje. Vishë në Zhvicër. Po ty po të kishë, po kjo realitet një bëtë. Po e di. E, se një dile e kanë ata mësim Shqipë. Po mëse ishin e thasht tjau qej, shkrynja. E këm pas po heret, kërëm këm si thmijat filmin, ulla, shkrynja. Për që aty i t'ju m'inspiru. Edhe, qëtash pas i erdha në Shkup këtu, më kanë metë edhe dë, po hanez, kanë më mdollë qonë tët, dë libra shë më kanë metë, thasht t'i shprozi këtu në për Shkup, në për Shqiptar. Të të ndimoj? A një një ovë bacë, këtu këmë nejtën. Mund të ndimoj edhe këtë një. Edhe për këtu për më vynë, tani me shku më furnizu edhe në Kosovë. A muaj me doli jashtë kufirit të në me bimvi? O, pa tjetër, bile, jashtë kufirit. Për Kosovë e ke kartonin e gjelë bërt falas. Ja, pe që ti të bëjë gore? Po, ka... Ja, shkuven. Po. Ja, edhe këtë mundësit të bine. Ja. Kjo a hajgore, shkete përmekje? Vërdit, po. Pa para? Pa pare. Muaj me doli atë në kufirit, a? Po, edhe të kthehesh. Bile. Po, kis me ndolë shënjër, a? Edhe këtë mundësit, se nuk mund të kthehesh këtu, mund të alësh veturën në aeroportin e Prishtinës. Pa, ku ka mirë, pu, ba, të ilo, a? Po, si të shkaj një herë anina, ba. Tak, pa kërcej kufirin një herë. Adin, ti kry pun të mi, në më pash më këni, atë në unë më ledrëf. Ku e këm e këse këm. Po, ba, s'ky smet. Une, e marë bimvin, a më ngëm. A i qitë një naf plët, kom qëfëse. Full. A le pare i liri këtu në Kocic? Depozit nuk duhet. Ja, une, ja. Une me lonë, qëfar të lonë mu bat? Ju do e marrës dhe me thënë frim. Po, pa pare, kështu. Se me i liri këm fullin e. Pak ma heret bile fullas, si këna shdryp. Këtu, për aeroplanit e thira, thash i lirë biba jam, tha, ha? Dhe me thënë e ditë situatë. Ja, më së zhaletaj më ka thonë, kur të vish këtu. Si e ju e tja më konë. E, une këtë punë e kam të kryme. Ti vish ma bon atë falë letrën të talin shkruj këtu, që atë gjeshtë. Me njëherë. Tak, edhe këqyrë në kocë, a kalon e pare i liri. Do e shot, ani me njëherë. Të më tha që dhej 1.000 euro i mojë qëtu. E më pëmë vynë. Dhe më thënë ka që i afer tjeti, a? A, si të familjarë batë. Hajt, një këqyrë.
E, bac. Nuk është të thonë, diqysh, o bac. Qysh emocionion, a diqysh që të aeroportin e Shkupit. A vjen shpesh? Vi, bac, shpesh vi. Mbjen edhe me Shku, piktuit me dhëtu për Evropë, edhe me orë për Evropës këtu. E diqysh, në kapin dhe fare jetë, dhe fare emocionet, përzime, dhe fare... Shka me po, bac, që su kjo dy një hojde pojde. Zakonisht, kur vjen Shkup, në cilat lokaciona vjen më shumë ku? Këtu? Po. Po nga zi bobo, bac. Në qajrë, tu këtë shqiptarë që të, në kësi, në qarëshi, në bitë pazorë, këmë qefë me dollë, që të bëtë, ko kjeri? Po e presim veturën tani, bashkëpunëtori jonë me tini, vetë se kush? Nuk ka arë, me tini, me tini po, e ka pregatit BMW special për ty, BMW 5, e vitit 2021, do shëtistisht në përshkupa. Kismet, ja, po, ja, nuk e zhalit, jone. Ja. Pëlqen? Që këtu ka ka? Po, kjo. A, ba, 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 ba. Pëlqen? Edhe në gjyre në kemi speciale, a? Po, ba, që shë bashkë, edhe në gjyre më ngupa këtu kakë. Që shë bashkë, bimë verë me qaj që në so mirë, ba. Me qaj që së dinë, shko nga e mirë, a i se pëlqen, se për nëryshe. Ngëm, a i kalëzove të jetin a e... Po. Pa hypo në në kërë, pa unisë. Më s'ki nevoj me thiri, liri, mi kalëzove që... Asë, o, ba, a i mirë. Ja. Që shirë, apo lëvës? Mirë se ju gjetëm. Që shë po pakarseni? Rahat që nësh? Të lëvë, gjoli ri, ani bat. Me të njështë e shpejt, e soli me njerë veturën, e me kontratën në e kam. Full, full, a guksejke? Që ashtë? Ja, dhe kontrata, pra nga Nes Rentakar, është gjithë shka, këtu e pregaditur për ty, dhe më thë një i siguruar për gjatë gjitha ditave që do jesh. Bëllë, bas, nështë ta ketë që s'kallëzoha saksisht so, për nuk më dijet mu. Unë e për një ope e marë, e ta një bërma kje, bëja e dyje, trije. Kërësore e bëzë nuk jetë, se qëre bëzë që përë thamë, që të vjetë i këmë bo, bërqë, kuna, mirë, si kam. Visham kanë halë ki bërqë, që që ti më sotë, tëtë, anite, ty veni punës nuk të rezikuhë. U krim. Amo pa më rrinë unë Kosovë, ku dalën e ku finit, shkru i thamë, oj që unë e më rriva, ti i kalëzën i liri që e lash bimë verë. A u kry? U kry. Që shtu? Jo që nëjë sen amo. Qashtu? Rukë të mbërë, e shijemi, për të mirë pofshin. Vozit që me të mira. Zotë i të rujtë, zotë i rujtë, falim mirë shumë, zotë i bereqet i loshtë, e i sholla nimi e shimi për të mirë. Eu, habi bajraktori për nanqë. Kalëzaj, atina i liri si që lëmë bëri shumë nanqë. U kry, liri, rukë të mbërë. O, të rritë njëra, bërë. Eu, eu, habib, eu, habib. Bismillah. Ku me të Martini se? Me thirë telefon. Eu, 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 na fok, hebi. Ai budolla, ka hongër drejtë që janë budollën. Që ke vlihë, pa, paska do një pritë të? Ha, bat! Bravo! Kuna pithu... Kuna pithu zdravo! Ua, pa, ca bim! Kuj e të dosht me hi! Hajde, hajde, shenë. Shenë ma dresh! Ja! Shenë ma poshë, zote shenë! Ma ca bim! Pret! Poshë, zote shenë ma! Haj, qele! Su qelë ka? Po shenë ma në burë dreshin! Ha! Ej, pëse për më thunë zdravo ti më? Ha? O, zdita zhra ku shkaj me nova që je nëj Macedonë, nëj Shkupionën e... Ha? Ku mërë këtë kërë? Ha? Ku mërë këtë kërë? Gjekë po, ti në latë. Po, shë zote, kujna jam urë? Lirë, da, tash, a fulla me i lirën.
mos e ke mashtru që ata ne zëra në takuar Porsche. Ja, mashtru pazore. Mos ishin shqiptar pa ca bibi, ishin gjem të mirë, ishin gjem të zot. Shqiptar që e kanë qel biznesin me disa raportet me Omar Lakmi. A mashtru se ne jam? Mashtru se jam unë. A be Porsche, bre. Me mashtin çani, bre. Po ti s'po të marr parë mi dhën ku dreshit rrah hyse BMW aty. Që shka po të thon? Ai mund bisën. Bisnik e ti që jam. Ja lui pa BMW, bile më ofroi Porsche, Cayenne, as disha theke, më tha edhe kësi, tha, Yahoo Audi, thash ju, BMW, BMW që mala, e mora për dy ovë. Kaka! Kom të puna për shkup. Ski marsan po ti po di havë gjirë rruga, që e pasa mashtu. Edhe, than, mund është me dole edhe në Kosovë, kartoni gjerë për folë. E shka do me bo? Une për Kosovë, kësë betë, ja kjota. Me shka do me pagu, ba cabib? Ka? Ta? Veresi. Veresi. Thash Martini ti e port. 1500 euro më kushtit për dy. Qësh basa Martini ti e port? Jo, masha zotonën ta. Ja, po, edhe në tabile. Jo, masha zotonën. Aha, aha, qore se ki. Ne zërën të korë në bahalat dhovi jem se të karat taksirat. Kjo rrugash ju ne bojton jetën bane edhe ju një dyjall. Amo bësh në kjo jes, qëre. Pasha zotë, gjalla dek, visi një kalzo burra. Gjalla dek pa jo pru pare, qëto me gjatë kërë nuk e lenë Martini. Se on dhe lavërgji se baca bibës jam. Grahe kjerët, na ki morë ftyren, tash këtë shqiptarë të Macedonisë e morë në grash. One, asë e qikën si thash, ama thani. Thash, a mu ime pakarësua një kufinit, tha pu. Thash, ndonë shani një kufinit, bile qështu i kalzova. Një qitë shakom tani në njerë. Në të mpafsh ma? Në të mpafsh ma atë, në unë, ku e kam e ku se kam? Ja, ja, e këthar Martino, unë e vija, e graj kjerit që kam në shpi, e marë pore që o bionet. Unë e di që farë vlami kam, e di që ti së më ljanë lëqë. Graj kjerit, baca bionet. Ja, jep dhe me ka, a më unë bivinë se këthej mu. Po, pasha zotën. Ha! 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 Ha!